Të dashur miq, e sfidë, sigurisht e sfidë. Po sfidat janë për njerëzit. Dhe njerëzit me pasionin, me vullnetin, me dëshirën, me këmbënguljen e tyre i kalojnë ato. Vodafone tashmë e ka hapur derën e tij. E ka hapur derën e tij, një derë që nuk mbyllet asnjëherë. Ky është mesazhi më kurajues që mund të jepte jetë mirë për të gjithë të rinjtë me aftësi ndryshe, për të punuar dhe për të jetuar si gjithë të tjerët. Ai është një ndër 8 personat e punësuar dhe që mbështeten nga Fondacioni Vodafone Albania. Albi Greva, drejtori i këtij fundacioni, tha se panairi punësimit ku Fondacioni Vodafone Albania ka sendin e tij, është një mundësi për të gjithë këta persona. Një shans shumë i mirë që krahas informacionit dhe procedurave normale që ofrojmë audiencës shqiptare për punësim, t'i krijonim hapësirë në mënyrë të veçantë aftësisë kufizuar. Dhe e para nevoja për aftësinë kufizuar, për punësimin e aftësisë kufizuar është relativisht e madhe. Nga ana tjetër, ne kemi shansin që në këto vite eksperiencë të kemi një numër personash prej 8 personash të punësuar, të aftësisë kufizuar. E pranishme ishte dhe zëvendës ministre e mirëqenies sociale e rinis, Bardhylka Kospiri. Ne apo ta fonë se këtu sot para jeri pranishme të tjera, edhe për treguar se ajo është nga le të themi në kryet e listës lidhur me punësimin e personave me aftësi të kufizuar, të cilët jo vetëm i ka punësuar, por i ka krijuar sipas të gjitha detyrimeve kombëtare ndërkombëtare. Në këtë stend, përfaqësues të Fondacionit Vodafone Albania pritën punëkërkuesit e papunë, ku rëndësi të veçantë jepen për personat me aftësi të kufizuara.